vetën. Dhe investon që ta bësh vetën sa më të lumtur. Sigur që jeta është shumë atraktive, shumë e këndshme, sepse shumë njerëz presin vetëm nga partneri dhe partnerja që t'i lumturoj, ose ke nga ta djem për shumë momentin që t'je një dhe je një moshë të re, se unë do t'ta bëj të jetën tënde më kështumë. Dhe ti thua, po mirë, pse unë çaj bëra jetës time deri tani, prit të prit aty që të vish të më bësh sa më atraktive. Të mërzisin komentet të tilla aty Teuta. Në këtë aspekt të them që Teuta ti për shkakun na ke thënë, edhe kur ke qenë në vendet latine, nuk e mbaj mend në Mallorca, Menorca, një ose nga këto vende më ke thënë që të kanë ngacmuar edhe dje më të rinj për shkak. Po pa diskutim edhe sot ngacmoj. Edhe sot ngacmoj. Domethënë shiko, kur bëhet puna, shiko, kur është çështje vetëm thjesht flirti, të ngacmojnë të gjitha gjeneratat, domethënë, nëse ti je një zonjë, një grua atraktive ose një femër atraktive ose edhe një mashkull atraktiv, ngacmojnë nga vajza shumë më treja për shembull. Kur është puna pasaj për gjëra serioze. Të dua të kuptoj unë. Një person i cili ka një pjekuri dhe po flas një pjekuri, kur flas një pjekuri pra ka marrë një status, e ka ndërtuar një jetë të veten, i ngacmon mendja jote, i ngacmon pamja jote, çfarë i ngacmon në të vërtetë? Që në moment parë ngacmon pamja, po në moment dhe pasaj ngacmon mendja. Mosha të shikojnë që je... Mendja vendosë që do që ndroj kjo mardhanja... E hapur në mendje, dhe më thënë, është shumë mirë që ne të gjejmë veten edhe me gjenerata shumë më të reja se vetën, edhe me gjenerata, do më thënë, dhe më sipër se vetë, edhe me moshatar. Pa duhen provuar të gjitha, thua. Duhen provuar gjitha, dhe fakti që ty të shkruaj ndjem dhe vajzat të rinj, nuk ka rëndësi për këto aspekte. Pa tjetër. Kanë dëshirë të takojnë, të dëgjojnë ato eksperiencat të tua nga jeta, që dhe nga ustime, po. Nga këto edhe idealizojnë. Dhe unë knaqem shumë për shembull që për këtë vit, për shembull, unë kam bërë shumë plane, udhtoj me x vajza të reja, pjesën e Azis, varet nga dëshirat që kanë, dhe ato janë shumë të lumtura, sigurisht dhe unë jam shumë e lumtur, se si ka thënë dhe Giorgio Armani, gjithë stafi im është të rinj, sepse unë ndjehem shumë mirë, marë energji nga rinjë atyre, dhe ata marrin eksperiencë nga eksperienca ime, dhe më dhe të dyja gjeneratat kanë interesin e tyre. Win-win, profitojnë. Win-win. Ose win-win, si që të thënë Gjermani.